Një tornado e fuqishme ka goditur qytetin gjerman Paderborn, në perëndim të këtij vendi ku si pasojë janë lënduar të paktën 30 persona dhe janë shkulur qindra kulme, si dhe drunj që përfundonin mbi shtëpi. Meteorologët kanë paralajmëruar se në pjesën perëndimore dhe qendrore të Gjermanisë pritet të ketë rreshje të mëdha shiu të përcjella me stuhi, ku erëra do të lëvizin me shpejtësi deri në 130 km/h. Stuhia një ditë me herët kishte shkaktuar një lloj kaosi në trafik, duke shkulur drunj që përfundonin nëpër rrugë dhe bodrumet e shtëpive u mbushën me ujë në pjesën perëndimore të Gjermanisë. Dëme të mëdha materiale janë shkaktuar në qytetin Lippstadt. Kulmi një kishe është shkatëruar plotësisht, ndërkaq agjencia gjermane e lajmeve ka raportuar se mbi 100 persona kanë mbetur të ngujuar në një pishinë, mbi të cilën kanë rënë disa pemë. Geht's dir gut, Lennart?